Ne është një mundësi shumë e mirë për të përcjellë kulturën italiane në qytetin e Durrësit. Pas dy goditjeve që patëm nga tërmeti dhe nga pandemia, është momenti që të ringrihemi dhe të vlerësojmë edhe muzikën, artet në përgjithësi, duke parë dhe duke u frymëzuar gjithashtu nga muzika italiane. Faleminderit.